Unë e mendej dhe dyshoj se këtu është bërë një komprimis mes komun, komunarve dhe krye prokurorit. Akuzave të një pasnjëshme të partive opozitare që krye prokurori prokuroris në Ferizaj ka punsuar gruan e ti pa konkurs në qerdën publike, më në fund ju përgjithë vetë krye prokurori Shukri Ashari. Ajë thot se gruaja e ti është punsuar aty, para saj të zgjedhet në këtë pozit, ndërka që për akuzat që krye prokurori nuk mund të ushtroj rolin që ka ndaj zyrtarve të lartë për shkak të ndikimit që mund të kenë pushtetarët, i ashari thot se kjo nuk shëndron as pak. Oshtë të vërtet se bashkërët ime është punësu, mirë për është punësu me, mëten, me një shtatorë 2016 dhe ato me organizatë një qëvritori karitasi. Nuk është të vërtet dhe nuk qëndron thënjët e, e, e paracitësit në fakt që ka thonë se unë në momentin kërë e kam morë pozitiv, në kam punësu bashkërë të time, dhe kam punë drejtërije e arsimit, pa konkurs kënë se ka pranu bashkërë Nuk është e vërtet, kjo nuk është e vërtet, kjo mundët më vërtetu shumë thjesht, nëse dojnë me vërtetu, ata në qëkojnë në komendin komunal, në drejtërije në arsimit, të kërkojnë dosin, dhe a afiguran, në listën e poka bashkërë të një Kjo nuk është e vërtet, nuk e di arsujet pëse këta, këto këto thonje, mirë pa njërë qështje e tyne. Përveç kësaj, opozitarët Ferizajas kanë akuzuar të parin kurorisë këtushme se nuk po e heton as një rast që partit politike dhe shoqëria civile po i ngrit publikisht ndaj i keq menagjimeve që po bëjnë komunarët e Ferizajt. Edhe këtu, Krye Prokurori Ashari ka një përgjigje. Nuk jemi në shërbim të partive, mi po jemi në shërbim të poplit. Gjdo rast që vje këto, në nuk do me honë që dolë mi publikisht edhe me njëftu partit politike në rostin konkret, për dëkëja, për dëkëja, sa jo përfasu si për dëkës, me dolë mi të regu se kush është të këtu. Kështu që hetimet janë konfidenciale. Në ta këtë parasysh dhe këtë kë, zotnia dhe, dhe gjithë të tjerët, se Dhe të gjithë ankesat e qytetarëve që janë ardhur deri tani në prokurinë themelore në janë duke u trajtuar me një përkushtim shumë të veçantë dhe nuk do të ketë pardon për asnjë pushtetar pavarësisht se kush janë nëse ka prova që ka kryer një vepër penale. Shumë mirë e dinë edhe pushtetarët, edhe qytetarët se nuk vjen askush me intervenues se e din karakterin tëm dhe punën time deri tash dani në prokurori. Dhe deri tash asnjëherë as asnjëras nuk ka ndodhur. Çmëor edhe Shkëzuen me orë, shkër të shëpë shkëzuen me orë, ma, ma, me intervenua po me, me ndiku. Ja shari njoftoj se në duar të prokurorve Feriza Jas janë disa kalzime penale edhe për zyrtar të lartë të pushtetit lokal. Në, në vazhdimësti unë i përcili edhe mblidhe të dëmonë sonsat të, të kuvendit komunal edhe i, i shurtoj me një vëmendje shumë të veçan, i konsultoj, konsultoj me organet kompetente, është të vërtet që ka, ka më prokurin, ka informata, ka kalzime, ndaj zërtarve komunal, mirë pa to nuk i bojmë publike, dheri sa, so, dheri sa, so të filloj, ma kanë filloj e time, sa, so të ngritë ndër një atakuz, siguron provat mjaftushme, se nuk do të thotë që gjithdo informat që vjen këtu, e ka kryve për në penale. Mi përba, pa për është edhe prokurori i cili i zhvillon e timet dhe konstatuar, nëse ka prova, ngrita kakuz, nëse ka nëse s'ka prova, më byllet. Mi për të kemë për arsio dhe këtë fakt se nuk do të ketë pardon për asë një pushtetar, pa më vërstesh kusha, nëse ka kryve për në penale, nëse ka prova të mjë atushme. Ka ka kalzime penale për zhurtar të artë? Ka, ka kalzime penale, një prokurori, në të trejtu, një në të shërtu. Paralajmëroj se rastet që do t'i dërgojnë në gjukat do t'i publikojnë edhe për mes medjave.